Edhe njeri që ka dhonë gjithçka, ju ka bo kongë. Edhe njeri që ka pranu kërcënime e sharje çdo ditë, pse i kum knu tri kongë, eventualisht katra. Qëtu në studio teme ke knu 10 kongë për Albinin, 20 herë ke ardhë. Po nuk më ka ndodhë vetëm par dje, po më ka ndodhë qysh moti, qysh prej 2021-ës, me të njëjtin person, po nuk e kum bo të madhe. Çka ka ndodhë par dje, po më intereson. Po ka more vesh ti. Po tash. Tash ti si ke dashur me rujt për media, po na i kem të njerëz aty, na i çojmë. Mas pari, ju përshëndes nga zemra gjithë juve dhe teleshikues. Pak me vonesë, po ti më ke thirrë sa kesh në Zvicër për vikend. Po. Më kanë ardhur thirrjet, kështu që më tha ki me ardhë me knu se i kam do musafir, po pas që e marr vesh si e di qysh je ti. Kështu që ai personi nuk ka problem veç me mu, po ai është edhe ai është anti-Albin. Po qysh anti-Albin, a është a është parti ai? Ai është në parti, po mu ma merr mendja ashtu. Kush është sonte, a mujna me përmend emrin e tij burr? Po çka me thonë, ai u kon kandidat edhe për kryetar komune, këta i thonë kryetar bashkie, në Therandë, në 2021-ën, nuk ka fitu, edhe i ndjeri Fadil Llugaxhiu më thirr, thot, me ardhë me festu në estradë, se ka fitu Bali Muharremi, edhe na tu festu aty mas të nesrit apo të mas nesrit, më takon, ajo është Sali Zyba, më takon në Shirok, te Refki Sopa që e ka lokalin aty, edhe më thot, tha, pse ti ke shku atje me knu? Thash unë jam artist, unë e knoj ku du, unë edhe kan du. Po nuk jam artist që e veçoj vetëm këta me knu e tjerët jo, i knoj krejt, edhe i kum knu krejt. Kështu që, tha, djol daj se kam, apo djol daj sa ne, pa qashtu diçka, tha Fadil Llugaxhin, tha mirë na vesh edhe me ta, e nuk e kum ditë, e më kish pas marrë inati, Mërgata e më thirrin Agron me ja bo një kongë Albinit. Edhe siç kum tregu këto, u kon edhe Baca Mus, e thirri Daut Burrnikën, është një kompozitor i shkëlqyeshëm, thash një kongë me ja bo Albinit. Kur ma çoi tekstin, Mitrovica Boletinit, ka dalë hake shty Albini, edhe Afrim Bunjaku, këtë, konga në rregull, edhe kum shku e kum bo te Arben Bytyqi. Po. Ata të dy të mirë, teksti i mirë, muzika e mirë, e knova, e banëm, deshta me knu në palestër kur ke fushata e vitit kalum, do me thonë në shkurt, me thonë shkurt që kenë zgjedhjet, nuk më lanë me knu, tha, hiç nuk ban. Mu po ma merr, jo po ma merr menja, po i shkon ashtu që Sali Zyba ka insistu mas me lanë Agronin. Te majt atë inatin pse kum festu për Balin. E pardje çka ka ndodh? Edhe, tash, a, lem të tregoj. Edhe, më thirr Skender Berisha, familja e madhe Berisha që i përshëndes, thot Albinin e kam n'odë, si ta kryn palestër me ardhë. E kum organizu kamermanin, Ka ardhë kamermani aty, tu krejt, erdhën, u përshëndetëm, ma ban Sali Zyba, me kry del jashtë. Dola në para odë, dy gra me fëmijë aty tu këqyrë Albinin te para oda. Ku ka ndodhë kjo? Ka ndodhë në fushata kur u konë 2000... Po. 25-ën. Po. Do me thonë në shkurt. Tha, edhe ma ngjiti për jake, tha, s'ki me knu. Thash, për shka? Tha, qashtu, tha, s'ki me knu, tha, se na denojnë. Thash, për më denu, qysh i denojshin këngëtarët ose partin, të kishin denu me pas knu në palestër, e qëto, ku është problemi? Tha, unë qështu po tham, edhe erdh tu ma shtrëngu jaknën. A ne e lëshun kongën, po thirrën ata ku met Agroni. Hina mrena, tha e bone tonën, tu hi une. Thash, gjithë. O s'kum dit une, nuk e nguci kërkan, po edhe nuk duroj më nguc dikush, se maca mac thujnë të grith. E vërtet. Kështu që Sadri e knova kongën aty, e mirëpriti edhe duartrokiti edhe ju mushën sytë lot kur e kum përmend Afrim Bunjakun e kryeministrit. Edhe po më thot, po ma veç më kqyr shtremt, une apet tu menu qysh jam vet, Po s'mujshna, nuk e bon atë madhe, se vyti mi thonë kryeministër, më falënderoj edhe si që ke po nashta në Facebook, shine edhe tu fole, tu tregu, çka ka thonë Haxhi Hajdari, kështu, kështu, kështu. Më këqyrë diqysh çuditshëm. Edhe nuk e kum bo të madhe, e kum lanë me qaq. Më kanë përcjell do kerre, ja kum marrë numrat, kum shku në polici, nuk reagu në kurgja, Kanë përcjell do kerre, po siç thojke Bali Muharremi atëherë, tha me një Golf 2 ta shkojsh në unë, tha dhe me gjoma të zi, më përcjellshin, po se kish në atë gojle une, se kur e nguci dikan, edhe i tutna. Nëse e nguci dikan, po s'e nguci kërkan. E çka ndodhi për tana... Për... Par pram, mm -hmm. me të parin që ke, me të parin që është qysh ma mirë shkoj, ka kum hi atyre i kum pa edhe ai edhe djali i vllavit tina qysh më kqyrshin. Ishna me gurbetxhi se më dujnë njerëz se po, e di. nuk, nuk i tradhtoj, po. nuk, do me thonë, unë muj me të rrej edhe ty diçka, po unë jam veç realitetin po. të folë. Po unë të rrej nëse ky më rrejn diçka, jam qasi që i besoj. Po. Erdh puna, një motër më njofti, tha, o këngëtar, tha, posh zotin, edhe, edhe ata muj me gjithë kush o, Posh zotin e madh tha thuj Albinit ta baj një foto edhe e kum prekun sekuritasin thash a pe nin thash është mergimtare tha tash ta i tham tha kryeministrit veç ka ma kanë ngjit për dorë edhe po ma nuk do ma nuk dorën çka ki a ban me dit edhe tani me sha se kum sha se kam respekt se prindin.